Zgjedhjet e mira janë provë e rëndësishme për aprekimin si vend kandidat. Mesazhi ka qenë i qartë dhe për kreun e shtetit Bamir Topi, i cili priti në mesditë në Pallatin e Brigadave, kryetarin e delegacionit Parlamentit Europian për Evropën Juglindore Doris Pak. Dy autoritetet shkëmbyen pikpamje rreth reformës zgjedhore, zgjedhjeve të ardhshme parlamentare dhe përmbushjes së standardeve të nevojshme për integrimin e Shqipërisë në familjen e madhe europiane. Në emër të delegacionit të zgjeruar të Parlamentit Europian, zonja Pak çmoi faktin e bërjes në kohë dhe aprovimin me konsensus të gjerë të një sërë reformash dhe ligjesh të rëndësishme, se i zgjedhora apo reforma në drejtësi. Kryetaria Doris Pak ka nisur serinë e takimeve të saj në Shqipëri dhe me zëvendës kryeministrin Genc Polo dhe me ministrin e drejtësisë Keleda Libeaj. Gjatë takimit me Alibeajn, Pak u interesuar për fenomenin gjakmarrjes, sistemin e burgjeve dhe atë zgjedhor. Eurodeputetja dhe antarë të tjerë të delegacionit që e shoqërojnë atë do të marrin pjesë në sesionin e 16 ndërparlamentar Shqipëri-BE. Kryetarja e Kuvendit të Shqipërisë Josefina Topalli priti delegacionin e deputetëve të Parlamentit Evropian, kryesuar nga deputetja Doris Pak. Duke u ndalur në zgjedhjet e ardhshme, kryetarja e Kuvendit tha se këto zgjedhje janë prioritet absolut dhe infrastruktura zgjedhore, regjistri elektronik, kartat e identitetit, pasaportat biometrike të realizuara për herë të parë në 18 vjet, përbëjnë një bazë të fortë për zgjedhjet e standardeve europiane.